Përshëndetje, mirë se vini jemi së bashku në këtë edicion informativ ku ndër të tjera do të ndiqni. Rama dhe Erdogan kanë zhvilluar së bashku një bisedë telefonike ku sipas agjencisë Anadolu, presidenti turk ka shprehur besimin se Shqipëria do të vijojë përpjekjet për të eliminuar ndikimin e fetos në Shqipëri. Motrat Mariela dhe Antonella Berisha i shpallën në kërkim për dhunë fizike në një vajzë. Ato i thyen 24 vjeçares, një gotë në fytyrë duke shkaktuar dëmtime të rënda. Një minator 33 vjeçar ka pësuar plak të rënda në mineret e Buqizës pasi është goditur nga një mastif gurësh, ai po trajtohet në spital. Dy infermieret azilit ku vra një i moshuar janë arrestuar për fshehjen e ngjarjes. Ato thonë se mendonin se i moshuari ishte rrezuar dhe nuk e konsideruan si një ngjarje për ta raportuar. Një shqiptar nga Maqedonia është dyshuar për planifikimin e një atentati terrorist në koncertin e Taylor Swift. Bashkëfshatarët e tij pretendojnë se ai është manipuluar. Një autobus është përplasur në një shtyllë mbi kalimin në Turqi, 9 persona kanë humbur jetën dhe 25 të tjerë janë plagosur, dyshohet se shoferi ka rënë në gjumë. Rivalët në garën për president Kamala Harris dhe Donald Trump do të përballen në televizion në datën 10 shtator. Mirë, do ndalemi tani më gjërësisht tek zhvillimet kryesore të ditës. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama kanë zhvilluar një bisedë telefonike ku kanë diskutuar marrëdhënie dypalçe si dhe çështjen rajonale dhe ato globale, ka raportuar agjencia turke Anadolu. Drejtoria e komunikimit e presidentit turk ka njoftuar se Erdogan ka thënë në takim se marrëdhënia midis Turqisë dhe Shqipërisë është në një nivel të avancuar dhe se bashkëpunimi në industrinë e mbrojtjes do të forcohet më tepër mes kontakteve tregtare, ekonomike dhe ato ushtarake. Presidenti turk u referua përpjekjeve frustruese të organizatës terroriste FETÖ për të fituar terren në Shqipëri dhe ka shprehur besimin se Tirana do të vazhdojë të punojë drejt eliminimit të strukturës së grupit në arsim, shëndetësi dhe në fe. E ndërkaq, ambasadori i Turqisë në Tiranë, Kagan Ataj, gjatë një komunikimi me gazetarët në Korçë, ka konfirmuar deklaratat e Erdogan për organizatën FETÖ. Kërkesa e vazhdueshme nga ana e presidentit tonë për pastrimin e organizatës terroriste FETÖ këtu në Shqipëri është bërë edhe në bisedën telefonike. Patjetër, partneriteti strategjik do të vazhdojë, e dini se Shqipëria ka bler nga Turqia 3 drone Bayraktar dhe patjetër që këto marrëdhënie do të vazhdojnë. Plus kësaj, që ju e dini që Turqia është goxha e zhvilluar në fushën e mbrojtjes, sot kanë qenë 3 drone, nesër mund të jenë pajisja, po gjëra të tjera ka theksuar ambasadori turk i cili luftën ndaj FETÖ-s, e cilëson si një pjesë kryesore të misionit të tij dhe zotohet se kësaj çështje do të shkojë deri në fund. Motrat Mariela dhe Antonella Berisha janë shpallur në kërkim për dhunë fizike ndaj një vajze. 24 vjeçaria Klea Prenga poston foton me fytyrë të dëmtuar dhe shkruan se teksa hante darkë. Dy motrat i thyen një gotë në fytyrë, ndërsa njëra prej tyre i ka dërguar edhe një mesazh kërcënues ku e akuzonte për lidhje me bashortin e saj. Policia ka nisur kërkimet për të dyja motrat, të cilat akuzohen për plagosje e të rënd me dashje e kryer kjo në bashkëpunim. Motrat Mariela dhe Antonella Berisha janë shpallur në kërkim nga policia pasi akuzohen se janë autoret e dhunës nga një vajze të identifikuar si Klea Prenga. 24 vjeçaria Klea Prenga ka denoncuar se është dhunuar teksa darkonte në një lokal në zonën e Kodrës së Diellit në Tiranë të martën në 6 gusht. Ajo shkroi për ngjarjen në Instagram ku postoi edhe fotot ku duken qartë plagët që ka marrë në fytyrë. Dikush më goditi nga pas dhe më theu një gotë në fytyrë ndërsa haja. Dëmtimet janë të rënda dhe kam shpëtuar për një qime. Trënditja asaj nate është e paimagjinueshme, shkruan vajza. Prenga shkruan gjithashtu se dy motra donin t'i shkatronin fytyrën dhe imazhin, dhe se njëra prej tyre madje i ka dërguar një mesazh kërcënues pasi është sulmuar. Mesazhi let kuptohet se njëra nga vajzat dyshonte se Klea kishte lidhje me bashkëshortin e saj. News 24 mëson se ngjarja ka ndodhur në 6 gusht rreth orës 21:30 në restorantin luksoz në Tiranë. Sapo u njoftua, policia shkoi menjëherë në vendin e ngjarjes, ku kontaktoi shtetasen 24 vjeçare Klea Prenga, e cila ishte dëmtuar në fytyrë dhe tha se ishte sulmuar nga dy motrat, Antonella dhe Marinela Berishaj. Sipas dëshmisë, pasi e kishin goditur me një gotë në fytyrë, motrat Berisha ishin larguar nga ambientet e lokalit. Menjëherë pas ngjarjes, Klea Prenga u transportua nga policia me ambulancë në spitalin e traumës,
ku mori ndihmë të specializuar mjekësore dhe aty dha deklarim për policinë në lidhje me rrethanat e ngjarjes së rëndë. Policia sekuestroi pamjet filmike në lokal, të cilat tregojnë dhunimin e 24 vjeçares dhe ju ka marrë dëshmi personave që kanë dini për ngjarjen. Policia po punon për lokalizimin e shtetaseve Antonela Berishaj dhe Marila Berishaj, të dyja banuese në Tiranë, të akuzuara për veprën penale plagosje rënd me dashje e kryer në bashkëpunim. Një tjetër aksident është regjistruar në minerat e Bulqizës, një minator 33 vjeçar ka mbetur i plagosur rënd këtë të premte në një nga galeritë e zonës D të minerës. Mësuesi i minatorit 33 vjeçar me inicialet NA ka qenë në frontin e punës teksa është goditur nga një masiv gurësh. Ai është nxjerr jashtë galerisë nga kolegët e tij dhe është transportuar për të marrë ndihmën e parë në spitalin e Bulqizës. Mësuesi e bluzat e bardhë të këtij spitali kanë kërkuar transportimin me helikopter drejt Tiranës për shkak të gjendjes së rëndë të tij. Ndërkohë grupi Timor ka nisur hetimet për të zbardhur shkaqjet e vërteta të aksidentit në punë të 33 vjeçarit. Dy infermierët e azilit privat duaj e jetën janë arrestuar pasi një i moshuar 82 vjeçar vrau me bastun një tjetër të moshuar, me të cilin bashkëtonte në shtëpinë e pleqve. Hetimet kanë zbuluar se infermierët nuk kanë njoftuar me njerë organet kompetente. Autori vrasjes, i cili ka probleme të rëndësishme shëndetësore si Parkinson dhe demencë, është arrestuar dhe akuzohet për vrasje me dashje, ndërsa dy infermierët po përballen me akuzat për pengimin e hetimit. Dy infermierët e azilit privat ku gjeti vdekje një i moshuar janë arrestuar të akuzuar për fshehjen e ngjarjes. Nga hetimet janë siguruar prova të mjaftueshme që krijojnë dyshimin e arsyeshëm se dy të arrestuarët në bashkëpunim me njëra tjetrën kanë vendosur të mos njoftojnë organet kompetente për ngjarjen e ndodhur, si dhe kanë kryer veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Dy infermierët nga ana e tyre kanë deklaruar në polici se nuk kishin menduar se kishin të bënin me vrasje. Nuk e menduam si vrasje dhe që duhet të lajmëronim policinë. Menduam që është rrëzuar dhe për shkak të moshës së thyer ka ndëruar jetë. Morëm agjencinë funerale në telefon dhe i kërkuam të marrë trupin. Agjencia na tregoi se viktima kishte dëmtime të shumta dhe njoftoi pronarin e azilit. Pronari më pas lajmëroi policinë. Nuk ishte qëllimi ynë që të fshihnim ngjarjen, kanë thënë ato në polici. Detyra e infermierëve gjatë natës në azil është të monitorojnë të moshuarit, pasi për shkak të sëmundjeve që kanë, nuk mund të lëvizin dhe mund të shkaktojnë fraktura duke u rrëzuar, por ato nuk mundën ta shmangnin ngjarjen e rëndë që ndodhi natën e kaluar, ku një i moshuar, 82 vjeçar, gjeti vdekjen i goditur nga një tjetër i moshuar. Zyhdi Sheu qelloi për vdekje disa herë me bastun shtetasin Virgjil Vesho. Ngjarja u regjistrua rreth orës 4 të mëngjesit të së njëjtës në azilin privat Duaj e jetën. 78 vjeçari Sheu është vënë në pranga dhe ndaj tij rëndon akuza e vrasjes me dashje, megjithse nuk është i vetëdijshëm për krimin e kryer. Edhe disa orë pas shoqërimit në polici, hetuesit nuk kanë mundur të marrin asnjë dëshmi prej tij. I pavetëdijshëm se ku ndodhi, Sheu ka thënë para oficerëve të policisë gjyqësore Tokfjalçin, thoni atij djalit të mos futet më te dhoma ime. News 24 ka mësuar se 78 vjeçari Zyhdi Sheu jetonte prej një viti së bashku me gruan e tij në azilin Duaj e jetën në kryeqytet, pasi djali i tyre jeton dhe punon në Berlin. Sheu vuan nga Parkinsoni dhe demanca, ndërsa gruaja e tij nga Alzheimeri. Edhe viktima vuante nga skleroza dhe rreth orës 4 të mëngjesit ka shkuar te dhoma e 78 vjeçarit, aty ku zuri fill zënka midis tyre. Mësohet se 78 vjeçari ka qenë historian me origjinë nga Kavaja, ndërsa është autori disa librave në këtë fushë. Madje vitin e shkuar është shpallur edhe qytetar nderi i Kavajës, titull që i u dorëzua nga autoritetet lokale bashkiake. Gjykata e Sarandës ka lënë prapahekurave 41 vjeçarin Klementin Islamaj, i cili pak ditë më parë ka shtyrë babain e tij duke i shkaktuar vdekjen. Viktima kishte vrarë më herët me sopat bashkëshorten. Familjarët kanë ofruar garanci pasurore për 41 vjeçarin për lirimin me kusht, por gjykata ka rrëzuar këtë kërkesë. E ndërkaq viktimat janë prerur në Varreza të ndarën me kërkesë të dy fëmijëve të tjerë. Në gjykatën e Sarandës është zhvilluar seanca për caktimin e masës së sigurisë për 41 vjeçarin Klementin Islamaj, i cili dyshohet se ka shtyrë baban e tij 69 vjeçar Hyso Islamaj, duke i shkaktuar vdekjen, pasi ky i fundit i vrau me sopat nënën, 66 vjeçaren Shano Islamaj. Në gjendje të rënduar psikologjike, Islamaj ka shpjeguar para togave të zeza kronologjinë e ngjarjes, duke theksuar se nuk kishte qëllim të shkaktonte vdekjen të atit. Jemi divorcuar dhe kam tre fëmijë nga dy martesa. Dy prej fëmijëve kishin një muaj që kishin ardhur në shtëpinë tonë.
Kur dëgjova zhurmë nga shtëpia se isha te kafja, më than edhe banor të lagjes, mendova se u kishte bërë gjë fëmijëve. Po kur shkova aty pash që kishte goditur maman me sapat, duke hapur kokën, nuk e di se si u ndjeva në atë moment, nuk kam dashur ta vras, thjesht e shtyva dhe u pengua. Prokuroria e çështjes ka kërkuar caktimin e masës së sigurisë arrest në burg për veprën penale, vrasje e kryer në kushtet e tronditjes së fortë psikike, ndërsa avokati ka kërkuar një masë më të lehtë sigurimi si garancia pasurore. Në fakt kanë qenë vëllai dhe motra e Klementinis Lamajt, ata që treguan gatishmëri për të paguar garancinë në mbështetje të vëllait të tyre. Edhe më herët të pyetur, vëllai e motra kanë dëshmuar se babai i tyre të rjetën ka qenë i dhunshëm me nënën e tyre, por edhe me ata vetë. Në fund të seancës, gjyqtari ka pranuar kërkesën e prokurorisë, duke caktuar masën e sigurimit arrest në burg. Ndërkohë ditën e djeshme është zhvilluar në fshatin Shalës edhe ceremonia mortore e Hysen e Shano Islamaj, 69 dhe 66 vjeç. Trupat fillimisht janë vendosur në banesë, më pas janë përcjell drejt varrezave nga familjarë dhe miq. Ata nuk janë mbarosur bashkë, por në varre të ndara dhe larg njëri tjetrit. Kjo ishte vetë dëshira e fëmijëve. Në ceremoni ka marrë pjesë edhe vetë Klementin Islamaj, i shoqëruar nga efektiv të komisariatit të policisë Sarandë. Të shkëm dhe një live me presidentin e partisë Lirisë, zotin Meta, e ndjekim bashkë. Periudën pas të ashtë të quajtur reform në pushtetin vendor, është e qartë se nuk ka asnjë potencial shtes të kapacitetit fiskal të pushtetit vendor për të kontribuar në zhvillimin ekonomik dhe social të njësive të qeverisjes vendore. Dhe kjo duket pothuaj se kudo në gjitha bashkit e Shqipërisë, shumica absolute cilave kontrolohet prej rilindjes. Për kundrazi, buxheti vendor në përqindje me produktin e brendshëm bruto në vitin 2024 ka një ulje të ndjeshme në raport me vitin 2016, pra përpara 8 vitesh. Shpenzimet kanë ardhur në një rënje të vazhdueshme, ndërkohë që duhet ndodhte e kundërta. Një zhvillim shqetësues pas reformës mbetet rritja e jashtëzakonshme e personelit dhe në vijim e shpenzimeve të pagave në raport me totalin e shpenzimeve pushtetin vendor. Një ndër argumentet bazë për ulljen e numrit të njësive të veçqeverisjes vendore ishte pikërisht shkaku i shpenzimeve të larta të personelit për para reformës administrative teritoriale. Duke ju referuar të reguazet të shpenzimeve të pushtetit vendor pas reformës, duket shumë qartë rritja e peshës së shpenzimit personelit nga vitin vit. Pushteti vendor nga 10.8 miliard lek të shpenzimeve të personelit në vitin 2013 ka arritur në 29.7 miliard lek në vitin 2023 ose me një rritje mbi 2.8 herë. Pra, sot që kemi 61 njësi të qeverisjes vendore, paguajmë për stafin, për personelin e bashkive, tre herë më shumë se sa paguonim për para se të fillon të reforma ku ishin 400 e ca njësi të pushtetit vendor. Është rritur ndjeshëm pesha e shpenzimve të personelit, pra për paga, nga 36% e shpenzimve totale në vitin 2013, në mbi 23% të totalit shpenzimve në vitin 2023. Njëkosisht, numrit punësuarve është rritur në mënyrë të jashtëzakonshme dhe tërsisht të pajustifikueshme. Nga 19.000 e 625 punonjës që kishim qeverisjen vendore në vitin 2015, sot janë 37.108 punonjës. Numri i punonjësve të krahasuar me vitin 2015 është rritur në 17.483 vetë më shumë ose rreth 90%. Pra, Shqipëria në këto 11 vite të qeverisjes rilindjes është përgjysmuar në popullsi, por personeli në përbashki është gati dyfishuar, ndërsa shpenzimet për paga, personeli janë trefishuar 2.8 herë më shumë. Dhe këto janë taksat e qytetarëve shqiptarë që paguajnë në çdo bashki për shërbime që si marrin kur, por që shkojnë në rroga kryesisht për punë patronazhistësh. Trendi rritës i shpenzimeve të personelit evidenton
dështimin skandalos të kësaj reforme për të krijuar struktura administrative më eficiente përmes uljes së numrit punësuarve. Gjithashtu, një trend shqetësues dhe alarmant mbetet pesha ulët e investimeve pas reformës administrative territoriale. Pas kësaj reforme, është e qartë se situata është përkeqësuar me një rënje të ndjeshme vjetore të shpenzimeve për investime. Nga 31.3% e totalit të shpenzimeve për investime që ishte në vitin 2013, totali i investimeve ka rënje të theksuar në 23.8% totali shpenzime në vitin 2023. Tepër logjike, përderisa arritet pesha e shpenzimeve për paga, për personel, për patronazhist, do të bjerë pesha e investimeve për shërbimet ndaj komunitetit, për rrugët, për ujësielsat, për kopshtet dhe shumë shërbime të tjera të përdiqme që ka detyrim pushteti vendor. Rënja e ndjeshme e shpenzime të investime të regon edhe njëherë dështimin skandalos të kësaj reforme për të ndikuar më shumë në përmirësimin e jetës së qytetarve. Partia e Lirisë në politikat e saj për përmirësimin drastik të qeverisjes vendore, në radhë parë është e vendosur dhe angazhuar për të rritur autonomin fiskale të pushtetit vendor, ndërmjet rishikimit të modelit të ndarjes së të ardhurave kombëtare, dhe po kështu për të rishikuar të gjitha ligjet që kanë cënuar autonomin e pushtetit vendor për gjatë këtyre 10 viteve në funksion të centralizimit të gjitha pushteteve në një dorë të vetme. Partia Lirisë angazhohet për rritjen e kapaciteteve vendimarse të pushtetit vendor mbi të ardhurat e veta, në mënyrë që të rritet edhe llogaridhënia ndaj qytetarëve që paguajnë taksa për bashkitë. Partia Lirisë angazhohet për rritjen e kapacitetit financiar të qeverisjes vendore, duke rritur të ardhurat edhe në formën e transfer të pakushtëzuar nga 1% të produktit brendshëm bruto që është sot, si transfer të pakushtëzuar në minimumi mbi 2% të produktit të brendshëm bruto. Gjithashtu, Partia Lirisë angazhohet për të krijuar një fond investimi të veçantë për pushtetin vendor, i cili do të financojë projekte të rëndësishme infrastrukturore dhe zhvillimore strategjike rajonale. Faleminderit. Zoti Meta, si e komentoni situatën me mbetjet në kryeqytet, e cila është kthyer në një emergjencë mjedisore, në një kohë që kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj vetëm një javë më parë ka paguar rreth 900.000 euro për incineratorin e Tiranës? Sa më shumë dhe sa më shpejt paguan Erjon Velia për incineratorin që nuk ekziston, pasi diskutim, aq më shumë mbetjet shtohen kudo në të gjithë kryeqytetin, vetëm në kryeqytet, po edhe në shumë bashki tjera ku paguhet për incineratorin që nuk ekziston. Kompania turke e cila ka publikuar faturën e fitimit për tunelin e Llogaras, ku në 3 vite ka marrë rreth 23 milion euro, pa kryer asnjë punë, ndërkohë që punimet përkryen një kompani shqiptare. Nisur dhe nga denoncimet e bërë nga ish zëvendës kryeministra Ben Ahmetaj, a mendoni se SPAK duhet të nisë hetimet për tunelin e Llogaras? Po mbasë është një krim edhe më intelektual se sa ky i grabitjes pa maska të inqeneratorit që nuk ekziston në Tiranë, por ju lutem mos ja ulni vlerën denoncimit të ish numrit 2 të Edi Ramës për 10 vite në krye të ekonomisë dhe të reformave ekonomike të Edi Ramës. Ai tha saktësisht se i njëti projekt u shtua fiktivisht mas vizitës që u bë në Turqi me 50 milion euro dhe andej nuk erdi asnjë makineri dhe asnjë pajisje shtes për kundrazi kompania lokale përsëri bëri punën, por në këtë rast si nën kontraktore. Pra janë 50 milion euro, është me zë, është me figur, edhe ai të shifrat nuk gabon, ai mund gaboj të gjërat e tjera, zotë jam jetë, ai të shifrat nuk gabon. Mirë, atëherë edhe njëherë faleminderit, edhe dua edhe njëherë të tërheq vëmendjen për
situatën shumë të rëndë të pushtetit vendor, përkeqësimit të shërbimeve ndaj qytetarëve, të rritjes frikshme të shpenzimeve për personelin, gati 3 herë më shumë se 10 vite më parë, të rritjes gati dyfishimit të personelit, ndërkohë që Shqipëria është përgjysmuar krahasim me 10 vite më parë, të rënjes së shpenzimeve për investime në shërbim të komuniteteve, është një rënje e ndjeshme, dhe në këtë rast i bëj thirrje gjithë këshilltarëve të opozitës të jenë në krye të opozitarizmit në çdo bashki dhe në mbrojtje të interesave të qytetarëve që i kanë votuar për të bërë opozitë dhe për të flirtuar me kryebashkiakët e korruptuar të rilindjes. Faleminderit. Keni ndjekur presidentin e partisë Liris Ilir Meta, bëjmë një shkëputje publicitare tani, kthehemi pas pak në transmetim të Drejtë për Drejtë. Bashkimi Evropian shpreson që Kosova të dëgjojë mesazhin e bllokut dhe partnerëve të tjerë ndërkombëtar sa i përket vendimeve të fundit, të cilët janë cilësuar si të njëanshme dhe të pakoordinuara. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano tha se bllokut e ka bërë të qartë qëndrimin sa i përket mbylljes së 9 degëve të postës së Serbisë në Kosovë nga autoritetet, për dhe synimit e qeverisë së Kosovës që të hapë për trafikun urën mbi luminibër. Ai tha se masat ndëshkuese ndaj Kosovës të vendosura në qershor të vitit kaluar për shkak të rritjes së tensioneve në veri janë ende në fuqi. Kemi masa në fuqi dhe këto masa mund të shpërsohen nëse për një gjë të tillë pajtohen të gjitha faktorët e Bashkimit Evropian, ka theksuar Peter Stano. Të paktën 9 persona janë vrarë dhe 25 të tjerë u plagosën sot në një aksident rrugor pranë kryeqytetit turk në Ankara, kanë thënë autoritetet lokale. Një autobus është përplasur në një shtyllë mbi kalimin autostradën Ankara Eskişehir. Në vendin e aksidentit nuk kishte shenja frenash. Latë mendohet që shoferin mund ta ketë zënë gjumi, ju tha gazetarëve guvernatori i provincës së Ankaras, duke shtuar se shkaku i aksidentit po hetohet. Në vend ngjarje shkuan menjëherë forca zjarfikse, ekipet e kërkim shpëtimi dhe ekipet shëndetësore. Pasnjëherë së rënd rruga ku ka ndodhur aksidenti është mbyllur për qarkullimin e automjeteve. Dy kandidatët për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kamala Harris nga radhët e demokratëve dhe Donald Trump nga republikanët, kanë rënë dakord që të zhvillojnë debatin e tyre të parë televiziv në datën 10 shtator në televizionin amerikan ABC. Me padurim, pres të shkojnë në debat, sepse mendoj se ne duhet i themi gjërat troçka, deklaruar Trump. Televizioni amerikan ABC njoftoi se i nominuari i republikanëve për president Donald Trump dhe kandidatja demokrate Kamala Harris kanë rënë dakord për të marrë pjesë në një debat presidencial më 10 shtator. Kanali amerikan e bëri këtë njoftim pak pasi Trump tha në një konferencë për mediat se ka propozuar 3 debate presidenciale në 3 rrjete televizive, duke shtuar se është rënë dakord për datat të caktuara në shtator. Trump pranoi të shkojë në debat në ABC disa ditë pasi shkroi në rrjetin e vet social se nuk do të merrte pjesë në debatin e këtij transmetuesi, duke përmendur një padi që ka bërë. Mendoj se është shumë e rëndësishme të kemi debate televizive, tha Trump të njëjtën. Me padurim pres të shkoj në debate, sepse mendoj se ne duhet i themi gjërat troç, shtoi ai. Fushata e Kamala Harris ende nuk e ka komentuar çështjen e debateve. Harris hyri në garë për shtëpinë e bardhë, pasi presidenti Joe Biden u dorëhoq nga gara për rizgjedhje muajin e kaluar. Do shkojmë tani drejt për së drejti me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Berisha. Por për t'i shtruar një seri pyetjesh tjera në mënyrë që publiku shqiptar të mësoj të vërtetën e plaçkitjes e kësaj grabitje të 224.000 metër katror tokë në Gjipe, në zonën më turistike, në zonën më panoramike të bregut shqiptar. Ndaj dhe, po shtroj pyetjet që vijojnë. Edvin Gjipea, ju në Dacibaon koprolalike, tuajnë, shkruani se gjykata e Vlorës njeh pronsinë
e Petro dhe Spiro Kolekës mbi 22.4 hektar pyll dhe kulota në fshatin Vuno të bashkisë Himar, diku lartë në rripa malësh, shumë largë vijës bregëtare me që flasin edhe për vlera 10 milionëshe të trullit të grabitur. Mirë po, ju, këto fjalë, këte pretendim, këto rripa malësh, këto distancat largëta nga deti, nuk i faktoni me një hartë që të tregosh shqiptarve se ku vendoset vërtet kjo parcel me 224.000 metër katror tokë. Ju nuk e bëni dot këtë, sepse mediat investigative kanë gjetur se kjo tokë që ti pretendon se vendoset shumë largë nga via bregëtare dhe lartë atje në rripa malësh, në fakt vendoset poshtë dhe zbret gjerë në bregdet, gjerë buzdetit, 13.1 hektar të kësaj toke të grabitur janë ndër rrugën automobilistike Vlorë Himarë. Por ju, përsëri, nëse keni kurajo dhe guxim, nxire para publikut hartën, sepse ne do nxjerrim dokumenta, po të paralajmëroj, do nxjerrim dokumenta që faktojnë vendodhjen e tokës që po plaçkitet. Tjetër, a ke ndonjë dokument zyrtar ku të shkruhet se sipërfaqja prej 224.000 metër katror tokë në Gjipe është pronë e gjyshit tënd, Petro Koleka, dhe vllau ti, Bobo Pilos, sepse ata e kanë blerë këtë tokë. E kanë blerë këtë tokë. Streti, a mund të gjendet një shtetar, në rastin tam me ndër shtetar, të marë 224.000 metrë katror tokë pa asnjë dokument kadastral, se i përkasin ati dhe klanit të ti si trashëgimi dhe pa asnjë dokument zyrtar për shpronësimin e saj? Ju mashtruhet përsëri publikisht kur pretenduhet një ndryshim ligjor për mos regjistrimin e pronave me vendim gjykate, ndërkohë që ai ndryshim datonte në vitin 2006. Edi Rama, shqiptarët presin përgjigje nga këto pyetje, sepse në një mënyrë ose një tjetër, kjo është vjedhja shtetërore qeveritare më e madhe në historinë e vendit për qëllime private personale. Faleminderit. Keni ndjekur zotin Berisha në këtë konferencë për shtyp. Bëjmë një tjetër shkëputje publicitare tani.